unë jam I vaksinuar me vaksinën e dytë, po e pres prej Ministrisë të Shëndetësisë që të më vijë mesazh dhe ta përfundoj edhe vaksinën e tretë. Unë jam I prirur që t'ju besoj njerëzve kompetent që janë për atë fushë, me të vërtetë ata mirën me atë fushë, janë specializuar për atë fushë. Unë kisha me iftu që sa më shumë të vaksinohen,